Të djelën e 24 shtatorit, policia e Kosovës usulmua me arsenal armësh, përfshirë këtu edhe me granata dorë dhe zolë, ku si pasoje gjuajtjeve një policë është vrarë dhe dy të tjerë janë plagosur. Beteja e së djeles në veri pa dyshim se po shijet e po raportuotën dryshë në shtetin sërbë, i cili tash më ponderon terorisët e vrarë me ditë e me emërtimin herojnë të shtetit. Në një intervist për Kiksin, Zhelko Bodrozhish, kretari asociacionit të pavarur të gazetarve në Sërbi, ka thënë se ditën kritike në Sërbi pjesa më e madhe qëtetarve nuk e kanë ditur se qëfar kanë dodhur. Kjo nga se mediat serbe që shumica, thot a janë në kontrol të presidentit serb dhe nuk kanë guzuar të dalin publikesh dhe të flasin bi situatën. Nuk e kanë ditur se për çka po bëhet fjalë dhe nuk guxuan të dalin publikisht. Kështu që publiku i Serbisë që ndjek dhe merr lajme përmes mediave shtetërore dhe mediave të kontrolluara nga Aleksandar Vučić, fare nuk e dinin se çfarë po ndodhte në veriun e Kosovës atë ditë. Tek në mbrëmje kur presidenti Vučić ka mbajtur konferencë për gazetar, tek atëherë mediat njoftuan që poshtë po ndodh diçka, që ka ardhur deri te konflikti me armë që ka të vdekur. Pra kemi pasur atë që vetë e kemi parë në dekadën e fundit e më shumë në Serbi. ajo është që mediat janë nën kontrollin e thellë të qeverisë e të politikanve dhe që nuk guxojnë të reagojnë në mënyrë të pavarur, përveç numrit të vogël të medjave të pavarura që kanë raportuar gjatë gjithë ditës rrëth asaj që kanë mundur të mësojnë rrëth njarjeve në Bajnsk dhe ato që kanë mundur të mësojnë nga përshirja e shtetasve sërbë dhe shqiptar nga Kosova. Për fat të keq në ato momente tragike të, të jash kemi një tregus të qartë se fat këtë medjat në Sërbi janë në një mas të madhe të nështruara dhe nuk e përmbushin funksionin e tyre dhe se në momente krize i lëndë qytetarët që të kërkojnë informacion në rjetët tjera të bje në të dezinformem, por kështu ka qenë në Sërbi për sh me shumë vite. Informatat e vetme që qytetarët serbi marje në kore ale si pas Bodrozhiq janë lëvdatat për punën e qeveriz dhe presidentit Vucic. Madja i shkontutje duke thënë se shumica e medjave me frekuenca komtare si RTS, B92 e të tjera, kam vetëm një redaktor, e ajë, thot Bodrozhiq, është presidenti Vucic. Ne vetëse për shumë vjetë kemi të dhëna dhe dëshmi të njerëzve se si në kabinet po kryohen balinat e tabloideve, gazetave, të cilat janë nën kontrolin direkt të qeveris. Ashtu si edhe televizionet, sidomos këta me frekuenca komtare si RTS, Pink, Përva, B92. Të gjitha këto janë media që kanë një redaktori, e aji është presidenti Republikës sonë. Fatkeqësisht, po e them edhe një herë që mediat janë të kapura në Serbi. Qytetarët nuk kanë informata të mjaftueshme dhe ato që marrin si informacione kanë të bëjnë kryesisht me lavdrimë për punën e presidentit dhe partisë së tij, dhe nga ana tjetër është shprehje ashpër e urrëties ndaj opozitës së branshme dhe ndaj popujve në rajon, kryesisht ndaj shqiptarëve në Kosovë, kroatëve, bosnjakëve. Dhe kjo është propaganda që po transmetohet dit pas dite që 10 vjet dhe për këtë shkak Serbia është jo demokratik. Si pas përfacu e të gazetarve në Sërbi, presidenti Republikës të tyre, të i cili thot a i lufton me armiq imaginar, në konferencën e par pas sulmit, a i kishtë fshehur 99.9% e informacioneve dhe mund të vërejë se situata i kishte e jashtë shtë kontrolit. A i kryon një fa realiteti paralel në të cilin Ai si president i Republikës dhe shefi i çdo gjëje lufton me armësh të imagjinar, të brandshëm e të jashtëm, kështu që të dielën na është dashur të presnim presidentin e Republikës që të njoftonte dhe të sqaronte popullit se çfarë po ndodh në Kosovë. Dhe ai në atë njoftim të tij ka fshehur 99.9% të detajeve që kanë qenë të rëndësishme për të njoftuar. Pra ka dhënë një fotografi të vetën të ndodhive në Kosovë thjesht në një mënyrë ka pranuar që ishte habitur nga situata dhe që gjërat ishin si duket jashtë kontrollit të tij. Ndërsa shpallja e ditës së zis ndërmjetësisë dhe glorifikimit të terroristëve të vdekur si heronj, sipas gazetarit serb, thotë se para së gjithash është një vajtim për vetë presidentin Vučić. Madje Bodrožić hidh dyshime nëse këto urdhra po i merr vet Vučiçi. Dita e Azis është edhe një manifestim, diçka që presidenti Vuçiç dëshiron që ta trajtoj veten para së gjithash, sepse në momentin e parë u ka zhvendosur për gjithsinë disa grupe të pavarura në Kosovë duke i befasuar dhe kjo për shumicën e publikut duket që gjërat i kanë dalë nga kontrolli dhe sa ai krijoi disa informacione të shëdhtshme të cilat veprojnë në mënyrë të pavarur ose me order të dikujt tjetër, jo më në atmosferë të Aleksandar Vuçiç. Kështu që kjo puna e Ditas së Azis në fakt është një lloj vetfalje, sepse shumë njerëz që ai aq shumë i ka tuar që do të mbronte Kosovën, që m askush asnjëherë nuk guxon të vdes nga popullata serbe në Kosovë. Në një teren të tillë me shumicën e mediave të kontrolluara nga vet çeveria serbe, përfaqësuese i gazetarëve flet për vet gazetarët, ata që e bëjnë punën në mënyrë profesionale, foto ai përballen me presione të vazhdueshme dhe jetë të vështirë. Disa kanë përjetuar sulme fizike, ka shumë kërcënime, saqë edhe me rastin e këtyre ngjarjeve tragjike të kësaj jave dhe kësaj situate, gjithnjëherë më të tensionuar, kushdo që tenton të, të, të prezantojë opinionet vendas dhe aty serb pikpamjet të disa shteteve, akuzohen sikur të ishim ne të gjithë disi, sikur gazetarët tash janë gazetar të kurtit, e çka ata thjesht po e bëjnë punën e tyre. Për shembull, shumë prej korrespondentëve, njerëz që punojnë për media të pavarura, akuzohen se janë ose me Kosova ose kanë dikë në Kosovë. Me atë që ndrem ata po projektojnë se cila duhet të jetë ardhmja e kësaj zone për të dëgjuar njëri tjetrin dhe për të marrë realisht një pasqyrë të vërtet se kush në këtë situatë është përgjegjës për, për konfliktin armatosur dhe kush në fund të fundit e dinte se diçka do të ndodhte, kush i ka planifikuar të gjitha këto. Si pas Bodrozhiq, ata që vazhdojnë ta kundërshtojnë politikën nacionaliste, thjesht mbijetojnë në Serbi dhe përballen me incidente të një pasnjëshme. Dhe këtu hyjnë edhe ato pak media të pavarura, të cilat e patën thot ai, që gjatë kësaj jave ta tregojnë profesionalitetin e tyre përmes raportimit për ngjarjen verit e veritë të Kosovës duke mos i lënë kështu qytetarët të vazhdojnë të dezinformohen nga tabloidet e kontrolluara nga presidenti serb